në mënyrë drejt korrekte. Pse jo? Atëherë, edhe ti, nëse e synon, është shumë e drejtë dhe korrekte pjanës tone. Nëse se synon, atëherë një sekund, një sekund tash, apo me folio, në folio që një orë tash. Po, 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 pse po më drejtohesh mu? Po, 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 thash, po, edhe po, ta po, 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 Unë e kom po çdo herë që ki qef me full zi për federatën, mendimin tonë edhe jepi ki editua, po e kom po shumë gazetor të Holland, unë e kom po sot bashkëlitor, të pysin për Prishtinën, të full për federatën. Pi Prishtinës këtën federatën. Nese, nese, s'ko lidhe. Qërë do qo? Nese, tash, po thumë një shkada, s'po thumë kuqë. Jo, jo, po thumë shumë. Pa që i pretendonë, pa që po thumë? Hajë, që po thuti, se të kuptaj unë Shqip, marë në vesh. Dëgjam. Të që ti thuj opinionin tanë qa ki me mu? Në qëtësove për Thaulan, se ta shi të full me mu. O shqetësove? Una? Apo ata marrin shënime edhe për ata që i mu? Dhe qka dole ku i djetë, ta shi qa e të full. Po ta shi qa me të thonë, nëpse po merë ti full për vajtë dhe vlo. Qa ku mu shqetësu, hajtë. Hajtë e ma se përder ta shë filozofi, qa ku mu shqetësu unë? Po s'pe di, pra, do më thamë, makina i për shqetësime. Ty, po të pysu. Për çato që të fol në vllazë sem ti morë. Po çka u shqetësu? Çka u shqetësu? Nëse unë e them s'ka pretendime. Po çka u shqetësu? Ti më vesh tregom, hajde tregom mua. Se përmendë 3 herë mua, përmendë s'ki pretendime. Po ti më vao thu. Ti më thet au lan 5 minuta më herë. Po ve veten se ta jo, unë ka pretendime. Sa i televizionet ti the ki pretendimet e ju janë për më hin federat. Po se për të shprehje ti tha për vete, mas pori tani tha edhe për mua. Tani unë të kallzova që unë sot po tregoj. Që me pos pretendime, me hinë federat është institucioni ma i lartë i futbolit, që është këtë normali për me rritë civin e një trenirit, me qenë... Shështu e me ndonë ti? Me vazhdu, edhe jo, është ashtu. Jo, edhe ti full kundër tyne për nesër, mas nesër me vazhdu atje. Po në po të kohen mundësi, jo, ti po më thu po... Sekund, a ta jep ty mundësi, a ma jep mu, këmë varët prej drejtuzve tyne. Shko mërë mërë mundësi, si sem ti full në nërë, po edhe saj për këtë futbolit, na duhet me po edhe barë pak. Dështimet ka gjithë ka ta ulam. Gjithkime ko, dështime ke posë dhe ti ndrenit fak, dore në zemër. Unë të këmë dëgju ty, bashim kohën me ty në emision, veç një sëngot, ta shim du bisedu. Po vlasim për dështime, jo personali me ty. Dështime, pozicionit. A ti dështim? Po. Largohësh? Po, të kur i largu ti? Kur i largu? Tri gjerët e fundit, kur i robi ligë, vëta ola. Se vë jetu i rajt, po jo se i televizion, unë një largu. Kuraj, thaj du rajt, kuraj, thaj du rajt, që e është prej kujdes me fjallurin, po t'ludna kujdes me fjallurin. Nuk jetu full të me të rrugve. Jetu full me një njëri që ka dhonë shumë për futbol në Kosovë. Po përdojrë një argument që është, unë një largu një janor. Ti s'the, janor. Cili janor? Tri ka të lejë për para ato land, kure ke po që më të më robi ligës. Je të thonë, kure më largohën e drenjica, kure më vendin e pest. Cilën pest? Pestit. Ku është pestit? Jo, ta land, jo. Se ki hollin të une. Jo, mërë për pozicion jem të full. Ja, mu s'kesh me ironi, mu s'kesh me ironi. Se s'po të kesh, të kesh. Na, se ku të zetë, jo, jo. A kje, jo, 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 Na po folim, se me mu ta shumë fol, s'po mu shme fol me bekime, se me mu jo. Vëqë që të ka përdej, se unë të thash nuk kam qasi pretendimesh. Po mirë dhe, menimi ti jo... the ki, jo, a më the mu ki. Jo, bre, se për dole ti si shprej, ja, që kom të kalzu emisionin po, edhe keme po që kem bërë. Po të thamar ti ki the pretendime, unë e për vete, unë e kom, edhe ta ulon ti ka, thash, unë e s'kom. Se nuk e shë vete në vlo. A mundet njeri mos me po vetën? Edhe unë po thamë ti mund të ki, edhe në këtë pretendime. Po dhe në regullin. Edhe se cili kjena? Po kësë problemi? Po kush është problemi jot? Më kuptoj edhe unë. Po dhe joti cili është? Po ti vllove zësha. Ti s'pas njëri s'pas problem, mirë që nga. Nëse ka dragusha, dragusha. Ço ç'e bëni me me drejtorin, dragusha. Ç'a është e bord? Për ç'a është e bord? Për ç'ka ku është e bord? Po kem ti fol për trenerat. Apo ku do më ta? A është jeri si bord? Tu gabozë. A është jeri si bord? Sa i ti? Tu gabozë bekime që s'po mund të fol me to. Tash edhe mama dragusha, a ni veç atë vetë. U the po ran. Po, çe kam ta vërtet tu. Kam ta. Çe kem ta vërtet tu. Çe vërtet ti. Dorëçe me ku. Po je vërtet ola. Çe kom pas respekt për ty. Te ke folë çat fjalë. Se mua shive respekt. Ti kush të bordhëzë? Mos i ka gutë. Është jeri si bord. Mos dragusha ke diçka për sa i ti dragusha ke diçka për zotin sa i. Përshëndes shumë dhe i uroj për trenerin e ri. Okay. Shpresoj që të shohim suksese. Edhe soj për këtë treneri i ri, mendoj që vendimin më të mirë kanë marrë. Shpresoj që në bazë civis tina okay. edhe të arrihet edhe tek suksesi. E që unë shpresoj shumë edhe me këtu prurit e reja, me ekipin që i kemë super të mirë, ti përkrojmë këta, mos shohim vetëm zë, sikur disa oh. njerëz që shohin e nuk e shoh të drejta e të punë, duhet shohim edhe gjërat bardha, edhe shohim të mirë që ti përkrojmë gjithë, edhe ata që kanë dështu, edhe ata që flasin për dështime, edhe ata kanë dështimet e veta. Kështu që ti shohim edhe të tjerë
duke lulzu ose për mi përkrat për me lulzu. Nuk duhet shuim vetëm keq. S'po du me kon për kërkan as avokatën mi alu, as kërkan as jalu, as e kom lu as njerë, po vetëm të folim drejt për të mire në futbolit. Pasi për këtë lojt futbolit, kemi dhonë këndri.